Jo më kot, thonë se arti nuk një kufi. Kjo po dëshmohet në qytetin e bukur të Prizrenit, ku artistja Valbona Dobrdovski ka nisë që për të krijuarit e saj, art me pika përveç të rriturve ti mësoj edhe fëmijët. Dajani ka 7 vjet, por këtë lloj arti vetë se ka përvetësuar. Jam të bu art me pika. E që shë bën, hajtë të regona pak? Në mërë një shkop edhe në gjyta në gjyra. Edhe në gjyrën të piktura. A i shkon me rral? Po. Cila prej në gjyrave ty po të pëlqanë më të shumë dhe? Arit edhe kaldrëta. E qka po bën me këto pika, thashtë, qka i du realizu? Jëm të realizu pikturën edhe foton të me këtu që kom dalë të Alteda. Pikturat me pika konsiderohet se datojnë qysh prej vitit 1971 dhe tani njën edhe ndërkëmtarisht si unike dhe integrale të artit aborigen australian. Kur fillova me nipin tim, se ishte shumë interesum se më shikën në stop në shpito punu, kështu që fillun edhe fëmit me ardhë, edhe pse me të vërdet tash më shumë po këmknaci me punu me fëmi, se këta më shumë po e ndenjë, më mirë po bojnë, nuk është që e bojnë më mirë se të rriturit, po diqysh po e ndenjë edhe me si po presin me ardhë. Në të s'pe marrin si protokoll, që ka do që bojnë të bojnë se po shkoj mu arë këtu thjeshtë. Pjesëmarrje në këtë aktivitet e arsyeton mjaft mirë edhe Diana. Mu më ka shqyp sepse më ka pëlqy shumë arti me pika dhe më ka duksh e vështir, por kur e kam provu, ka ardhe let. Mu po më tërhek forma e pikave, ku përfundoj punimin, po del shumë e bukur. Vajza po thot shumë bukur, këqyre mami sa bukur, se bashk këqyrim ato story, për që ato edhe unë po du me shku. Ajo që i bën më shumë për shtypje, duket se është liria e të krijuarit. Nëse i japun këtë model, do të aboni këto, këta bëjë këtë diçka tjetër, do të thotë për e bujnë ato që ka këta pëdojnë. Mu që ajo po më knaqë ma shumë. Edhe për që ato, kur filloj me ju thonë diçka me punu, nuk ju tregoj që ka kanë me punu, vetëm që to ke me punu, që ka do që ke qef, bone, qëfar do gjyra që do në përdori, me rasi ata dita shprejnë atë ndjenjën e vetë, aty në qatë moment që ka po i gjipet. Punimin për ditën e sotme, Encari e përfundoi i pari. Në fillim e kam bërë si një drejtkëndësh, pasaj më vonë e kam bërë në për qoshe, dhe pikat e kam bërë si simetri, dhe tani çdo pik është simetri, me çdo vend. Në më tonë ty që këtë tërhek, apo? Po. Mund tërhek argëtimi këtu, edhe aftësi, me pas aftësi.